Abuzimet me fondet publike duket se nuk kanë të ndaluar nga bashkit në prag të zgjedhjeve lokale. Një rast i tillë është ai një tenderi të zhvilluar nga bashkia e Përmetit në shkurt të këtij viti. Bëhet fjalë për tenderin me objekt blerje ushqimesh për Kopshtin, Çerdhen dhe Konviktin në bashkin Përmet për vitin 2023. Tenderi kishte fond limit 53 milion lekë të vjetra pa TVSH. Pas zhvillimit të tenderit dhe kryerjes së të gjitha procedurave, bashkia Përmet ka shpallur fitues një kompani, Gerti 1987 SHPK. Tenderi është dhënë në vlerën e fondit limit, pra 53 milion lekë pa TVSH, apo rreth 60 milion lekë të vjetra me TVSH. Por shpallja fituesit me vlerën e fondit limit, duket se nuk është e vetmja shkelje kryer nga bashkia Përmet, drejtuar nga Alma Hoxha. Syri Televizion kërkoi informacion zyrtar në lidhje me numrin e çerdheve dhe kopshteve me ushqim që janë në jurisdiksionin e kësaj bashkie. Sipas përgjigjes së bashkisë Përmet, janë 8 çerdhe dhe kopshte, nga të cilat vetëm një çerdhe është me ushqim. Në këtë çerdhe janë gjithsej 32 fëmijë, që sipas bashkisë Përmet paguajnë një tarifë ditore prej 230 lekësh, apo gati 2 fishi më shumë se tarifa që paguajnë prindrit që kanë fëmijët në çerdhet publike në Tiranë. Por përti kësaj, Syri Televizion ka pyetur bashkin edhe se sa është kostoja vitore e ushqimit në këtë çerdhe. Sipas bashkisë, kostoja vitore e ushqimit për çerdhen është vetëm 26 milion lekë të vjetra, ose gati sa gjysma e fondit prej 53 milion lekësh që bashkia Përmet ka dhënë për ushqimin e çerdhes për vitin 2023. Nisur nga këto dhëna, mbetet në dorën e organeve përkatëse të verifikojnë nëse tenderi është abuziv dhe të shpjegojnë për taksa paguesit, sepse është dhënë dy fishi shumës së parave që nevojiten për të bler ushqimin vjetor të 32 fëmijëve të çerdhes publike në Përmet. Përveç kësaj, ajo që ngri dyshime mbi këtë tender është blerja e ushqimit për Konviktin e shkollës së mesme. Burime bëjnë me dije se në Konvikt nuk kanë nxënës, e megjithatë ajo është i përfshirë në tenderin për blerjen e ushqimit. Syri Televizioni kërkoi informacion bashkisë Përmet në lidhje me numrin e nxënësve në Konvikt dhe koston vjetore të ushqimit të tyre, por ndryshe nga hera e parë, ku bashkia ktheu përgjigje për çerdhen, për Konviktin ka më shumë se një muaj që nuk e ka bërë një gjë të tillë. Syri Televizion ende nuk e ka konfirmuar plotësisht mungesën e nxënësve në Konvikt, por fakti që bashkia refuzon të përgjigjet, si edhe diferenca e shumës së mbetur në tender për blerjen e ushqimit për nxënësit e Konviktit, që është më pak se ajo e çerdhes, ngre dyshime të arsyeshme se në këtë tender po abuzohet. I vetmi fakt është që në strukturën e punës së këtij Konvikti janë 7 punonjës, ndaj mbetet për të verifikuar nëse edhe në Konviktin e Përmetit situata është si ajo në Vaun e Dejës, ku nxënës nuk ka, por tenderat për ushqim dhe strukturat me punonjës vijojnë të paguhen me taksat e qytetarëve.